më i gjerë me ditë që apo dojna me Maruna, sa të vjenë rente o në jute, mu sa fertë. Po hajtë, se ma se të komë të këshike dhe kam zemër, ta bi unë ty, s'ka problem. Unë sot kom vendos me bu një zemër për gjire, së është zemër. Do shta keni po që në për televizionin, në për rrjetet sociale, keni po që shpo ju dolin torte që asë i forma zemrat, mirat, veçanta. Sekreti është silikoni. Kështë që shumë e thjeshtë. Në për silikona, me këtë loj kreme që ne sot dhe ta pregatisim, ju mundën e me pregatit qëfar do loj forme të mbëlsirët që e preferoni. Kom vendos panën, gjysmën e vendosi për vlem, dhe gjysmën tjetër e vendosim në këtë enën ton këto për rrahje. Po e lëshojmë nxehtësinë. Zakonisht kur pregatisim kremën mus, përdorët ose përforcus ose gelatin, mirë po nëse përdorim çokoladën e kvalitetit mirë, mundën i mësë me përdor asë një onën për këtyne dyjave. Tash du t'jo spjegoj. Është një procedur shumë e letë për këtë loj ëmbëlsire. E përzim panën, njërë që mësë të ngjitet, dhe e risoat të merë valë plotësesh. Unë përfiloj, dhe risoat vlën pjesa e panës. Në tigan që kemi vendosë, unë përvashdoj me e rohë me mikser. Para se të filloj edhe unë të mirën me këtë profesion të ëmbëlt, pas të qërisë, gjithë mund kur ishisha në përjetet sociale fotografit me format ndryshme të ëmbëlsira, të isha vetë me vete qyshe ka arrit që të formë. Deri sa, e mësova që në përme silikonave, qëfar do loj forme mundeni me arrit. Panën e kemi 70% të rohur, kështu na duhet kur dojmë i mbush silikonat, për arsye se të shpëndohet krema në krejt hapsiren, që të na del forma e ëmbëlsirës sa më e rafshë dhe sa më e bukur. Kështu që panën e kemi të gatshme, qëtë edhe një recetë e litë, pregaditje, mirë po edhe është të shëndechme. Qëka mundëni, qëka mujmë ju rekomandu, qëka mundëni me bu, nëse nuk dëni që ëmbëlsira me qenë shumë e ëmbël, atëherë e merë një panën me 0% të shëqirit, e merë një qokoladën e zizë 65% gjallë të kakaos, edhe ju dhe një ëmbëlsirë shëndechme. Nështë edhe po e vrini në kamirë që ka fillu timi të dalë nga dole nga tikoni, dhe ja filloj të marë valë edhe pana jonë, shtu që e vendusim si për qokoladës tonë, përzijem nga dalë, deri sa të shkrihet, po e shini sa letë, shkrihet kur është pana mjaft e nxehtë, tani çokoladën bukuroshe e bashkojmë me panën e rrohur. Pasi që kemi të bëjmë me çokoladë 65% të zezë, gjithmonë e përzini mirë. Në kësaj here nuk i kam vendosur as përforcus, as gelatin, kështu që e mbushim silikonin dhe e vendosim për ngrirje së paku 5 orë. Varet edhe prej frizit së sa ngrin, në shtëpi që i keni. Gjithmonë, ëmbëlsirat të cilat i pregatisim në forma, ngrihen shumë më shpejt se sa ëmbëlsirat që i kemi një silikon. Kështu që, ka keni parasysh ose edhe më të lehtë keni e pregatiti një ditë më herët në mbrëmje për të nesërmën. Dhe jam i qëtë dashur, cira jonë, mbushëm silikonin. Tak. Mbushëm. Këtë pjesën e mbetun mundeni me e vendos edhe në gota, qërë do që e keni ju ma letë. E rrahim pak shto. Dhe po e vendosim për ngrirje. Pasi që të ngrihet, kthehem të kjo për dekore në mbesirës. Dhe zemra jonë për gjerin është e gatshme. Glazurën, cilën e kam pregatitur me pana dhe qokolat, e marim dhe ja vendosim tortës ton zemrës për si për gjitha onën. Trak.
e lojmë pak që të kulluhet. Dhe pastaj e vendosim në këtë pjatën tonë bukurushe. Unë çka kom marrë për dekor? Kom marrë disa varrishta apo qajra të thatë, të cilat edhe konsumuhen dhe të t'i vendose në zemrën tonë për gjerin që e kemi pregatit. Tak, e vendosim në pjatë. Marim. Një copës këto. Edhe një sasi të vogël. Ullën e kamomilës. Qajnat. Qajnat. Sa më bukur. Marim edhe disa grimca të biskutave që ja vendosëm vetëm në pjesën ansore ku e kemi dekoru, pasi që e kemi dekoru vetëm njërën anë. Dhe jam ishtë të dashur, si që dhe ju thash, shumë e letë, shumë e shpejt, një zemër nga unë për ju, e ju në shtëpi për familjen e juj. Shihemi të djelën ashme.